Vete shefin në përpusa, jashtë përpusa. Okej, po hyrja e re, si tu doke Dafina Dautit, jo për Melisa Leshet. Nuk e një Dafina, do më thënë, e kam shumë të dëgjuar, po nuk e di në karakter në të gjitha, po zgjedhje e dur besoj për Dafina. Kam fjallën për Melisën, Fatjarë, Melisa Leshen. Nuk e di, të para të nuk e di. Po e një pak si karakter, mendojnë që do t'jetë një konkurente e fort brenda shtëpis? Nuk do t'ja pas një doj opcioni ose përgjigje ndaj asaj. Në regull, Fatjon, qëfar këshillë ja kjo apat dheut për para hyrjes në shtëpe? Unë i kam thënë atë dheut dhe kam vërë, dhe kërë shkullu i brata i kam thënë, por nuk fitove Big Brother, i kam thënë nuk kemë shoku i.